Zotri Gashi, më thuani, pse pikrisht tani e bët publike ftesën të prej dhomave të specializuara? Ftesën keni marrë sot pikrisht apo e keni marrë më herë dhe keni deklaruar që nuk e njehni këtë gjykatë dhe nuk do të i përgjigjeni së njëjtës? Fillimisht për qartësim për shikues të juj, unë nuk kam marrë kurfar ftesën në formë të shkruar, por thjesht ka qenë thirrje telefonike që këta të gjykatës speciale janë mësu dhe kanë tentuar dhe më herët që të na ftojnë me Viber, me telefona, me WhatsApp, me gjëra të tilla elektronike, por jo në formë të shkruar. Faktikisht para pak kohë ka qenë thirrje telefonike nga një person që është paraqitur si hetues i prokurorisë speciale në Hagë, që vepron pranë gjykatës speciale dhe ka kërkuar apo ka propozuar që unë dhe Faton Klinaku të lajmërohemi në zyrat e policisë së Uleksit në fushë Kosovë, atje ku merren në pyetje të gjithë ish ushtarët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ata që janë ftuar deri më tani. Kërkesa ime ishte që ata të deklarohen se çfarë është arsyeja e ftesës dhe posaçërisht që pse më ftuajnë mua. Ata kanë deklaruar se kanë dokumente që dërzojnë për organizatën e veteranëve të UÇK-s dhe me insistimin tim që këto dokumente me qenë se kanë bëjnë me OVL të UÇK-s ti dërzojnë në zyrat e OVL të UÇK-s dhe kam tentuar që të aranzhoj një takim me ta në ora 5 pas dite, ata kanë refuzuar dhe kanë mbetur situata e tillë ku kërkesa e tyre që unë të shkoj si përfaqësues si OVL të UÇK-s unë nuk kam pranuar e kam refuzuar dhe definitivisht kështu është situata, ndërsa më vonë jam informuar nga vetë zoti Faton Klinaku që ka pas pashtu thirrje telefonike për të lajmëruar tek policia e prokurorisë speciale në Hagë në zyrat e Uleksit Brishtinë, gjë që edhe ai ka refuzuar. Për qenë më i qartë, nuk janë thirrje të shkruara, janë thirrje telefonike dhe nuk tregohet ndonjë arsye veçantë, përveç që Fatonit lajmërohet me mua dhe që ka bëjkinse me marrje të dokumentacionit që ndërlidhen me rastin e OVL të UÇK-s. Zoti Gashi, a mund të ndodhë që juve të arrestoni shkaku këtë refuzimi që po e bëni që ti përgjigjeni ftesës që e keni marrë, si që po thoni, në përmjet telefonit? Mune ty me thirë dhe ty dikush kushdo me telefon dhe nuk kam mërmenja që është normale që të paraqitesh në çfarë do lloj zyre me thirrje telefonike. Me thirrje telefonike nuk thirrin tash as ndarsma po dërgojnë ftesa të shkruara. Kështu që është një punë jo serioze krejtësisht e gjykatës speciale. Ne i kemi pa dhe seancën për zotin Radina i zotin Mustafa ku ata lejojnë që edhe referentat ku jasë janë në shkolla apo në fakultet lexojnë akt akuza dhe dyshime dhe jo nga prokuror. Kështu që duhet i mësojmë, na duhet i shkollojmë duket zyrtarët e gjykatës speciale që mos veprojnë në mënyra të tilla që kanë tentuar dhe paraprakisht para shumë kohë që edhe ftesat për klientë mi kanë tentuar të i dërgojnë përmes thirrjeve telefonike dhe përmes siç deklarojnë ata Viber apo WhatsApp. U mendoj që është shqetësuar Zotri Gashi për këtë thirrje telefonike që e keni pranuar, a jeni shqetësuar? Jo, absolutisht, pse më qeni shqetësuar. Unë prapë thëmë, unë nuk e pranoj gjykatën speciale, e konsideroj që është jashtëzakonisht e dëmshme për shqiptarë, por nuk kam kurfar arsye që të shqetësohem unë, as për vete, as për zotin Faton Klinaku, sepse ne jemi personat që njemi se cili e krymë punën e vetë, dhe nëse ka dikush ndonjë urdhër për arrest, eventualisht, për këndaj, duhet të tregoj këte, duhet cilët mjërë civilizuse, dhe jo me qështje të tila të mashtrime dhe të ndoj që të pisjel personat saktumë në zyret të tyre pa kurfar nevoje. Shekulliniste ne dhe këto manipulime gjykatës speciale dhe duheshin një ditë të ndaloshin dhe është shumë e thjesht nëse kanë materiale apo kanë ftesë për zyrtarë të OVL të UÇK-s, ata zyren e kanë, pa marë për asysh që të premte ka qenë bastisje dhe ka qenë arrestimi vetë kryetarit, por organizata ekziston, Faton Klinaku është këtu i kryen punë në emën të organizatës, ndërsa po thoni se keni marrë vesh thirrje telefonike dhe këto shkrimet në Viber e WhatsApp. Në qoftë se ju vjen një ftesë e shkruar direkt prej dhomave të specializuara, cili do të jetë veprimi juaj? Duhet ta marrim atë ftesë, nëse e marrim në një herë pastaj do të deklarohemi se si do të veprojmë. Por nuk mund me qenë një çështje hipotetike e marrjes së ftesës se kërkon botë avokat nuk ftohen, që faktikisht nuk ftohen për çështje të tjera përveç për çështje juridike. Dhe nëse ata kanë problem që unë nuk e pranoj gjykatën speciale, është problemi tyre, jo im. Çka konkretisht ju kanë deklaruar në telefon kur ju kanë telefonuar, për çka thjesht ka qenë kjo thirrje, kjo ftesë karshi juve? Pra po them ka qenë thirrje dhe ka qenë kërkesa e tyre që të shkojmë në zyrat e
policisë Uleksit në fushë Kosovë për të marrur dokumentacion bashkë me faton Klinakun. Dhe unë nuk kam shkuar dhe i kam tregu që unë refuzoj të shkoj dhe ata kanë dy situata. Ne që dokumentet të sjellin nëse dojnë në zyre të OVL-të të UÇK-s, apo eventualisht zyren time, por tjetë gjithka në formë shkrume dhe jo me thire telefoninë, që sepse këto janë mashtrime, janë qëllimëshia dhe unë nuk e di se si lehen gjykata speciale një sjellje të tillë.